për herë të parë, unë prita i ullur në një karrige të deputetëve socialistë. E bëra këtë me qëllimin më të sinqert për të thënë socialistëve shqiptar se sot avokatët të vetëm të tyre në këtë parlament janë demokratët. Dhe do vazhdojmë gjerë në fund të jemi zëdhënës të interesave qytetare të shqiptarve pa dallim bindjesh politike. Në këtë mënyrë, se si është katandis ky parlament, sot më shumë se kur, qytetarët shqiptar kanë nevojë për përfaqësim në këtë aul. Unë ndigjova këtu diskutime, por sot të dashur qytetar, koha është për veprime. Këta janë nga mjezi gjendark të angazhuar në dy aktivitete kryesore, në mashtrimin tuaj, në vjedhjen tuaj. Vjedhjen tuaj, mashtrimin tuaj. Por, koha ka ardhë që ne kësaj qeverie t'i tregojmë vendin. Koha ka ardhë dhe jam këtu për t'u bërë thirrje të gjithë mësuesve të Shqipërisë me guxim dhe kurajo të mbrojnë interesat e tyre, të mbrojnë në nënçmimin për çmimin që u bën ky regjim dhe kjo qeveri. Janë të vetmit mësues në rajon që 8 vite jo s'njohen rritje, por krahasuar me inflacionin ulje të ndjeshme të rrogës. Janë njerëzit më të përçmuar në administratë në një kohë kur ata duhet të jenë qytetarë dhe njerëzit më të nderuar për misionin e tyre fisnik. Të nderuar mësues dhe mësuese, ju vetë e konstatoni se si po rënohet sot sistemi arsimor, se çfarë sage vujtje shmjerimi ju krijon dhe trishtimi ju krijon ju portali kësaj zonjës, portali kushi, portali partisë, portali mashtrimit edhe i falsifikimit. Se si një mësues, qoftë i ekselencës, po përbindjet e tij, duhet të pres 7-8 vite pasi të ketë mbaruar çdo gjë për të mujtë më sistemua se nuk sistemohet fare. U bëjnë thire sindikatave, shkëputuni nga plokështia juaj, dhe të organizojmë grevën e përgjithshme, e cila është grevë për dignitetin e secilit.